Po, ky është interpretim që mund të bëjë Zoti Listani dhe kjo është e drejta e tij dhe gjithkujt, por unë i shprehem dhe mund t'i referojmë drejtësisht statutit. Interpretimi që i bëri Zoti Zekli është më së i drejtë dhe kjo gjen në pasurim në nenin 43 të Statutit të Partisë Demokratike. Gjithashtu, me këtë argument, edhe unë mendoj që edhe mund të jetë hipotezën që edhe Zoti Berisha është produkt mediatik, pasi nuk është i regjistruar me asnjë vend dhe nuk ka asnjë akt administrativ ose nuk ka asnjë akt ligjor të cilën e mund ta përcaktojë atë sekretari i Partisë Demokratike për të cilin ju i referoheni gjithsesi dhe në të gjitha raportimet tuaja mediatike. Domethënë, arsyeja mund ta ngrem ne si pretendim këtë, pse i referohen Zot Berisha, sekretari i Partisë Demokratike, dhe kur nuk ka asnjë akt ligjor dhe asnjë institucion publik apo institucion shtetëror nuk e njeh si të tillë. Dhe vet rithemelimi që pretendoi që bëri dhe një kuvend në prill, nuk ka çuar asnjë akt, nuk ka bërë asnjë kërkesë të tillë për të regjistruar Zotin Berisha sekretar i Partisë Demokratike, pak një kërkesë formale. Për sa i përket gjithë këtij diskutimit ligjor dhe të gjithë presionit që ose kësaj atmosfere të tensionuar lidhje me një vendim gjykate, unë doja të isha fare i qartë, i kam Po i mësuar bëhet dhe presion gjykatës sipas jush? po qofse përcakton një protestë kombëtare në datë 3, në një ditë mbasi gjykata e Tiranës përcaktoi datën e gjykimit, zhvillimit të gjykimit në datën 3 dhe del grupim brenda Partisë Demokratike dhe kërkon një protestë kombëtare në datën 3, pikërisht dhe në orën që të zhvillohet dhe seanca gjyqësore, unë mjet presioni konsideroj me të drejtën, nuk e konsideroj dot. Berisha thot nuk ka lidhje. Protesta e 3 Po, martit nuk ka lidhje me vendimin e gjykatës. Nëse ju ngjeni një protestë tjetër ditë premte ku nuk ka seancë parlamentare, po dhe ditë premte ora 12, patjetër pastaj kjo është interpretim. Dakord jemi edhe me këtë. Gjithsesi, unë regjistri i kam nisur një dokument, ju lutem, nëse keni vullnetin për ta paraqitur dhe publikut, dhe është kërkesa për dorëheqje e gjyqtarit Abron Zhuk. Ju lutem, lexojeni pak me vëmendje. Me të vërtetë që gjyqtari Agron Zhukri është i pakapur nga Rama, por lexoni kërkesën për dorëheqje. Edhe unë po ndaloj një minutë derisa të lexojnë gjithë Jo, qytetarët unë që nuk e këta. kam, nuk e disponoj, juve ke, ja keni Është njësur mbrapa jush, është mbrapa jush. statutim, kështu që Është mbrapa jush. Mund të lexoni me po e vëmendje. ledzoj në mënyrë, po, tani arrita shuaj, tani që kam në video. Atere, unë gjyqtari Agron Zhukri, pasi mora çështjen nga shorti dhe u njoha me palët ndërgjyqëse, konstatova se më datën 26.12.2018 kam paraqitur dorëheqjen time nga gjykimi i çështjes. Me palë, paditës Edi Rama, i paditur Sali Berisha, objekt shpërblim dëmi. Me qënë se përfaqësuesi im dhe familjes time me prokurë përsaqme, është studio ligjore, Kaso and Associates, SHPK, me administrator dhe përfaqësues Olian Kaso, në cili është vullaj përfaqësuesit të kërkuesit PDSH, Zotivi Kaso, jam në kushtet e konfliktit të interesit me gjykimin e kësaj çështje. Gjithashtu, duke bërë prezent faktin publik që bashkëshortja ime, Rezarta Zhukri, ka punuar për një periudhë të gjatë të paditurin Sali Berisha, fillimisht si sekretari personale dhe shef i administratës, duke qenë njëkohësisht edhe antar i Partisë Demokratike dhe është marrëdhënie në kushte miqësie. Për të njëjtën arsye, në vitin 2004 janë përjashtuar nga shorti për një padi civile ndërmjetësisht kryeministit Nano dhe liderit të opozitës Berisha, fakt i njohur. Këtë kërkesë kryetari i gjykatës në atë kohë, zonja Hajra, ka pranuar. Në këto kushte çmoi se në bazë të këtij neni kërkoi dorëheqjen nga gjykimi i kësaj çështje dhe hedhjen në short të saj. Bashkëngjitur prokura e posaçme. Po, ky është një gjyqtar që është i sigurt që nuk është i kapur nga Rama. Kjo është i sigurt. Kemi një pretendim tjetër që është çështja e legitimimit të Partisë Demokratike në rast se e shquani. Ju lutem lexoni pak kush është kërkuesi. Lexoj vetë se nuk e shikoj, tani mos më vër mua të lexoj dokumentat e tua, lexoj vetë, kërkuesi, lutem. Vendimi i gjykatës së Zotit Merdhë përgjegjësinë atyre me atë rast. Po. Vendimi i gjykatës së Zotit Zhukri. Thotë kërkues, Partia Demokratike e Shqipërisë. Partia Demokratike e Shqipërisë. Dhe është Partia Demokratike e Shqipërisë. Prandaj, ne kemi gjithë legitimitetin të përcaktuar në ligj, në dispozitat e kodit procedurë civile, për të bërë okay. ankim. Sefa, ne nuk e bëjmë, gjyqin e 3 marsit dhe nuk e bëjmë dot këtu. O pra, jo, unë po se jam disa argumenta. Se jam as Zhukri, as Kaso, as... Po jam disa argumenta sepse ka një vit e gjys
që ngrihet gjithë ky diskutim për këtë proces gjyqësor dhe nuk e nxjerrë një herë në publik vendimin që ka marrë zoti Zhupi. Një herë ta nxjerrin si vendim gjykate para publikut. Ta ke nxjerrë një herë. Tjetra, doni një fakt tjetër. Seanca gjyqësore e zhvilluar në datën 25 mars nga zoti Zhukri, ka filluar në orën 10:30 minuta. Keni përzërban në seancës që ka ndërguar regjistri. Dhe? Ka mbaruar në 11:10 minuta, pra 40 minuta seancë gjyqësore. Në të cilën, zoti Zhukri ka shqyrtuar në cilësinë e provës fashikuj të tërë me prova, ku me vogla janë 5.000 formularë. Zoti Zhukri ka arritur për 40 minuta, që i bie 2400 sekonda. Zoti Sefa, atëherë unë do të ndaloj. Unë ju mirë kuptoj si avokat për gjitha këto, po këto janë argumenta për datën 3 mars. Për të treguar qasjen me vendimin e gjykatës. Por nuk janë argumenta për nuk është ky thelbi i debatit, pra nuk do të bëjmë gjyqin sot, nuk kupton. Po them diçka pra. Do arrin konkluzion. Ai zoti harron se 2400 sekonda ka analizuar një fashikull me 6000 fletë. Jo mordial, jo se gjyqtari përgatitet para se dalin seancë. Nuk për seanca, gjyqtari përgatitet para se dalin seancë. Ka ditë e ditë të tëra që lexon dhe përgatitet. Pa ja administruar si prov, nuk ka drejt gjyqtari. Pa ja administruar si prov, nuk ka drejt gjyqtari të shqyrtojë. E para dhe e dyta, se e di shumë mirë këtë. Tani, me gjithë këtë vendim gjyqësor, kaq cilësor dhe të pavarur, ne e pranuam vendimin e gjykatës, nuk folëm, as nuk e kundërshtuam, nuk ngritëm për ne ishte vendim totalisht i padrejtë, ndoqëm të gjithë rrugën gjyqësore, të gjithë rrugën ligjore që na përcakton dispozita, ankimin ndaj vendimit. Kemi që nga data, që nga prilli 2022-shit, që presim dalin data. Kush e firmosi ankimin ndaj? E ka firmosur zoti Engeleda Libej me çfarë cilësie? Cili ka qenë i autorizuar, ka qenë i autorizuar? Nga kush? I ka qenë i autorizuar, nga kush? Ka qenë i autorizuar nga kryetari i partisë. Dhe autorizimi është i mëparshëm zoti Ristani, siç janë të gjitha autorizimet që kam unë. Atëherë, unë do ta ndaloj atë debat si vjen që të bëjmë ne gjyqin e 3 marsit. Autorizimet tuaja zgjasin për gjithë jetën, s'kan kohë. Po, derisa zëvendësohet kryetari, patjetër. E kuptoj. Okej, okay, po ky është debat për datën 3 mars. Jo, më atëherë se ka. Jo, ky është debat për datën 3 mars. Po ka një me të argumenta besoj do shkonin 3 mars. Se po flisni askush nuk tha një gjyq bën dhe një gjyq nuk bën. Jo, lëvizja e foltorës ka po jo, më 3 mars një vendim duhet marrë. Po patjetër që duhet marrë një vendim, si po, pa vendim. Pra po më vendimi tjetër, po nuk bën. Kush ta tha ty që nuk bën? Duhet të shkoj atje, kam një pyetje. Kam një pyetje duke fyer publikun. Prit, lutem se ju dëgjova. Kam një pyetje, lutem. Ju dëgjova, prit. Tani zoti Ali Beaj tha, nëse ne humbasim, i shtrëngojmë dorën e pranojmë vendimin e gjykatës. Të lutem. Ç'a ndodh nëse u mbisni ju? Lutem se më ikët, jo, ky lutem. Ja si do vinë skenarët. Kjo është pyetja. Një minutë lutem. Unë qëndroj edhe një herë dhe u prezantuat paktën nga zonja në fillim të emisionit si jurist dhe si avokat. Unë? Po. Po patjetër. E dini ju atë? Po. Atëherë, jo, se di se ju njoh, po. Okej. Atëherë, me që jeni jurist dhe avokat, po. Do i qëndrojmë ligjit dhe së drejtës? Gjithmonë. Ashtu. Do i qëndrojmë. Tani themi, kur caktojmë palët, partitë politike kanë ligj, kanë statutin. Po. Dakord? Po. Ashtu. Tani, partitë politike, si mas statutit, për funksionimin e brendshëm. Edhe në atë prit se do të them unë me tretët. Në raport me tretët, përfaqësohen nga kryetari i partisë. Patjetër, po.